Jeni me Lajmet Qendrore në Tribuna Channel. Me ju sonte Lirek Sylmeta. Të nderuar shikues, mirëmbrëma, ky është edicioni i lajmeve qendrore në Tribuna Channel. Fillimisht ju njohim me titujt kryesor të këtij edicioni. Lirimi në shtetin me paga superiore, nën që me zimbjeton me 3 fëmijë e tim. Pas staf të ri akademik, UP punëson sërish profesorët që u pensionuan. Frikën nga specialja, luftëtarët thonë se i friksohen vetëm vendimeve politike. Vazhdon show i vetëvendosjes, Visar Ymeri thot se Kurti po kërkon në shtrim. Fitore Podvorica nga Podujeva po i rritë 3 fëmijë pasi para disa muajsh i kishte vdekur burri nga një aksident komunikacioni. E njëri nga fëmijët e saj vuan nga një sëmundje në kokë si pasojë e së cilës nuk i zhvillohet truri, duke ja pamundësuar kështu ecjen. Jeta e Fitore Podvoricës nga Podujeva tashmë ka ndryshuar rrënjësisht. Kjo pasi që muaj më parë në një aksident komunikacioni ka mbetur i vdekur burri i saj. Pas këtij rasti, ajo bashkë me 3 fëmijët e saj po vuajnë edhe për sigurimin e gjërave ushqimore. Por për Fitoren, kjo breng është e vogël krahasuar me sëmundjen që e ka kapluar vajzën e saj 3 vjeçare. Ajo është duke vuajtur nga sëmundja e kokës, ku si pasojë nuk po zhvillohet truri dhe ecja e saj është e pamundur. Unë jetoj me 3 fëmijë, çikën e kam smut. Anë këvat pej më kryo është e smut pej trunit, ilaçet i ka shumë shtrejta, anë veç me 96 euro i marrë mujtë social. So kushtojnë ilaçet e saj? 40 euro ndaj 60 edhe kontrollat, CD-ja që ja bëjsh dhe 3 muj. As nuk më pëll, as nuk më ecë, më bëhet nervoz veç me ilaçe qetësimit. E kjo po thotë se në kohën sa burri i saj ishte gjallë, të paktën nuk kanë vuajtur për ushqim. Para 4 mujve si na kun që gjende se e kun pas burrin gjallë, po që 4 muj dhe u deku në aksident. Ma përpora këna hek veç për shpit, ashtë për krejtë edhe kam qikën smut edhe veç me një social jetëj. Kërkesa e saj është ndihma që bamirësit i bëjmë për shërimin e vajzës dhe ndërtimin e një shtëpije. Të është shumë fëtët, ka mos shtim fëtët, kejtë gjomë atë në këtina qelë, veç si kum lu me perde, edhe kejtë pejdere shtina një aptopt, veç të ndimni një qebe du të me lonë aty nga derë se kejtë fëtët hen. Se këtu të na unë qele, veç këtu ka unë që atë se kanë bërëjt. Se këtu shumë fëtët është. E djalin e saj 5 vjeçar e lam me shpresë se një ditë ai nuk do të ndjejë të ftoftin që po vjen nga vjetërsia e vendit ku ai jeton. E aktualisht paga minimale në Kosovë është 170 euro, duke renditur Kosovën si vendin me pagën minimale më të ulët në rajon. Këshilli Ekonomik Social në vend hodhi idenë e rritjes së pagës minimale në 250 euro, por kjo u refuzua nga qeveria. Por njësit e ekonomisë në vend theksojnë se rritja pagës minimale në 250 nuk mund të ketë efekte negative. Ata pohojnë se një rritje e tillë duhet të ndodhë. Kosova aktualisht renditet ndër vendet me pagën minimale më të ulët në rajon prej vetëm 170 eurosh. Këshilli Ekonomik Social hodhi idenë për rritjen e pagës minimale në 250 euro, por kjo u refuzua nga qeveria me arsyetimin se mund të rritet informaliteti dhe vendi e humb konkurrencën në raport me vendet e rajonit. Por njohësit e ekonomisë në vend hedhin poshtë një prognozë të tillë, thonë se paga prej 170 eurosh as që mund të quhet pagë minimale dhe nuk mund të arsyetohet në asnjë parim ekonomik, aq më tepër kur minimalja krahasohet me pagën e qeveritarëve. Edhe më herët po dhe tani që duke po gjitha rrethonat mendoj që një pagë minimale me 250 euro spako qytetarit të mbush do të thotë shportin e konsumit e mos flasëm për tekstil ose të luksit, sepse këtu nuk bëhet fjalë për luks, do të vetëm një shport të konsumit.
saqë unë nuk e di cili është ai parim i qeverisë dhe me cilën logjik po punon qeveria tanishme, sepse duke marrë parasysh që paga sektorit publik do thotë cili dikon afër 400 euro. Edhe njohësi i ekonomisë Bedri Hasan, ai është në të njëjtën linjë mendimi dhe thekson se paga minimale duhet të bëhet 250 euro. Sipas agjencionit të statistikave të Kosovës ASK, paga mesatare në sektorin privat për momentin është 371 euro, ndërsa e njëjta në vitin 2011, kur është caktuar paga minimale 170 euro, ishte 309 euro. Pra rritja e pagës minimale në 250 euro nuk pritet të ketë efekte negative në punësim, të paktën jo në ekonominë formale. Vendosja e pagës minimale kryesisht është politike sociale dhe bie ndesh me logjikën e tregut të lirë. E qytetarëve mjaftueshme nuk i duket as shuma prej 250 eurosh. Po paga minimale patjetër do të jetë 250, për shkak gjendjes ekonomike dhe për shkak se edhe ajo vështirësi i mbulon gjitha kërkesat e një punëtori. Ka të tjerë që theksohen se 250 euro ndoshta do ishte mjaftueshme për pension, por për pagë minimale është sërish shumë pak. Ndoshta për pension kishin më qenë mjaftueshme, mirë po për pagë mesatare janë shumë pak. Kosova rënditet ndër vendet me pagën më të ulët minimale në rajon dhe me pagën më të lartë të kryeministrit në rajon. Ministri i Shëndetësisë Urani Smajli ka njoftuar se ka nisur të gjitha masat ligjore që do të merren me rastin e raportuar në media rreth pazarit me kufoma të ndodhur në ÇKUK. Përmes një postimi në Facebook, ministri thot se rasti është proceduar edhe në komisionin disiplinor derisa ka përgëzuar menaxhmentin e ÇKUK-s për reagimin e shpejtë në këtë situatë. Ismaili është zotuar se nuk do të ketë vend për ata që nuk e respektojnë ligjin dhe rendin. Tashmë ka nisur të gjitha masat ligjore në lidhje me rastin dhe ndaj të përfshirëve në të, duke u proceduar në komision disiplinor. Është mbajtur një takim nga menaxhmenti i SHSKUK-s me 7 kompanit që transportojnë kufomat nga murgu i ÇKUK-s, të cilat janë të licencuara nga MTI-ja. Këto kompani janë obliguar të gjitha që ditën e martë i sjellin dëshmit për licencat e tyre të lëshuara nga ky institucion. Është vendosur që me që janë 7 kompani të licencuara, secilat të ketë nga një ditë të javës me vetëm një numër kontaktues dhe parking të rezervuar, ka shkruar Ismaili në Facebook. Një profesoresh në Fakultetin e Edukimit, pasi kishte dalë në pension pas 7 muajve, ishte rikthyer për të dhënë mësim në këtë fakultet. Sipas dekanatit të këtij fakulteti, lejohet angazhimi dhe pas kalimit të moshës së pensionit, ndërsa sekretari i përgjithshëm i rektoratit thotë se kjo ndodh edhe për shkak të buxhetit të ulët, ku për pasojë nuk ka kushte për staf të ri akademik. U pensionua nga puna si profesoresh në Fakultetin e Edukimit në Universitetin e Prishtinës, pasi arriti moshën ligjore për pensionim, por e pa punë qëndroi vetëm 7 muaj. U kthye sërish në postin që kishte në Universitetin e Prishtinës. APIK më sërish po u ligjeron studentëve në lëndët që ka pasur më herët. Rikthimi në punë pas pensionimit po arsyetojnë dekanati këtij fakulteti. Në një përgjigje dhënë Tribuna Channel, prodekania e këtij fakulteti tha se me rregullore lejo një kthim i tillë. Fakulteti i Edukimit, por edhe njësitë të tjera akademike, angazhojnë stafin akademik në fushat të caktuara, ku mungon stafi i ri akademik. Në rastin tonë, ne kemi nevojë për angazhim të stafit akademik për lëndë pedagogjike dhe një numër i profesorëve të pensionuar që gëzojnë shëndet të mirë, janë të përfshirë në procesin e mësimdhënies. Nga rektorati i Prishtinës thonë se një gjë e tillë është bërë për shkaqe të buxhetit jo të mjaftueshëm, pasi nuk kanë mundësi të punësojnë staf të ri akademik. Ne vërtet kemi disbalancë në mes numrit të studentëve dhe numrit të profesorëve. Ka fakultet që numri i studentëve për një profesor shkon deri në 254. Po mesatarja është tejet e lartë në raport me universitetet të tjera në rajon, apo edhe më e lartë në raport me Bashkimin Evropian. Mundësitë dhe nevojat dallojnë, do thotë. Mundësitë janë të pakta për rekrutim të stafit të ri, nevojat janë jashtëzakonisht të mëdha. Ju dini që pothuajse gati të gjitha
universitetet e reja në Kosovë, po edhe kolegjet mbulohen me numër të konsideruar të stafit të Universitetit Prishtinës. Kjo është për shkak të mungesës në treg të kuadrave në fushat të caktuara. E studentët ankon se kjo profesoresh është e vjetër në moshë dhe e njëjta nuk përshtatet me studentët për shkak të metodave të vjetra të vlerësimit, por të njëjtit nuk kanë pranuar të flasin para kamerave. E një tjetër problem që karakterizoi Universitetin e Prishtinës këto ditë duket se po zgjidhet. Bursistët të cilët kanë kundërshtuar që disa ditë me radhë vendimin për ulje të bursave sot kanë marrë premtimin se një gjë e tillë nuk do të ndodhë. Ishte vetë kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj, ai i cili takoi studentët dhe u premtoi se bursa nuk do zvogëlohet për asnjë cent. Brengave të studentëve bursist si duket u erdhi fundi. Ata dalën në kundërshtime publike e paralajmëruan edhe protesta për të ndaluar uljen e bursave për 100 euro për ta. Por ata morën zotim nga i pari ekzekutivit se nuk do të ketë zvoglim të bursës për ta. Ramush Haradinaj në orët e para të mëngjesit të së shtunës i takoi përfaqësuesit e studentëve dhe u premtoi atyre se nuk do i marrin me ulje bursat. Bursat nuk do të zvoglohen. Studentët e dalluar duhet të motivohen dhe shpërblehen për performancë të lartë në studime. Këtë u premtova sot studentëve të shkëlqyer Drilonit, Egzonit, Donjetës dhe Artonit. Ka shkruar Haradinaj lidhur në këtë takim. Vendimin për uljen e bursave për studentët e kishte bërë publik Këshilli Drejtues i Rektoratit të Universitetit të Prishtinës. Por një gjë e tillë u kundërshtua fuqishëm nga studentët. Ata ishin drejtuar me letër të hapur edhe kryeministrit Ramush Haradinaj e edhe ministrit të Arsimit Shoqëri Bytyqi. Kjo edhe i dërgoi këta të fundit në takim me studentët, nga ku edhe premtuan se studentët që kanë arritje të mira në studime do të shpërblehen dhe do të motivohen me bursa. U kthehemi tani zhvillimeve politike në vend. Krerët më të lartë të organizatës për mbrojtjen e vlerave të ushtrisë lirimtare të Kosovës po i friksohen formimit të gjykatës speciale. Nënkryetari i OVL të UÇK-s Migjen Shala ka pohuar se i friksohet gjykatës speciale, sepse sipas tij kjo gjykatë është politike dhe se si e tillë mund t'i dënojë njerëzit që janë të pafajshëm. Mirë po, për njohës të çështjeve juridike, kjo temë tashmë është e përfunduar dhe shfuqizimi i saj është i pamundur. Po i friksohen gjykatës speciale, vetëm për shkak se dyshojnë në drejtësinë e saj. Gjykimet e saj do të jenë të padrejta dhe politike, andaj edhe po insistojnë në shfuqizimin e saj. Për udhëheqësit e OVL UÇK-s, imazhi i luftës do rënohet dukshëm nëse speciala nuk shfuqizohet. Kjo gjykatë është e montuar me politike dhe mund më dënu njerëz të pastër. E kallëzoi koha. Zoti Haradinaj 2 herë kënë tribunal të Hagës u shpallë pafajsh. Zoti Lima i ke u shpallë pafajsh. I pom këtu gjykatat e Oleksit në lidhje me rastin e Limajt. Njëjtë gjykatës më na dënu atje. Ai pavarësisht kësaj po shprehet i bindur në shfuqizimin e saj. Madje po shpreh kritika të rënda për deputetët që në vitin 2015 votuan pro kësaj gjykate. Deputetëve të parlamentit kësaj që ta hodhin poshtë këtë gjykatë. Se ky gabim historik nuk bën të mbetet histori. Se lufta UÇK-s ka qenë e pastër. Gazmend Syla, drejtori i drejtorisë së kategorive të dala nga lufta UÇK-s pranë qeverisë së Kosovës, po shprehet i bindur se të gjitha hetimet e kësaj gjykate janë të nisura nga Serbia dhe dënimet do të jenë politike. Sigurisht, na kemi informata që shumica e dëshmive ju mbledh prej Serbisë, prej shtetit serb, ju dërgu për këtë gjykatë. Sigurisht që kjo do të jetë manipuluar politikisht. Jemi të bindur thellë se kjo do ndodh ashtu, domethënë do të njeken njerëz që kanë themeluar ushtrinë qendrore të Kosovës me mbrojt popullin e vet, ata do të jenë përndjekurit me ose pa bazë. Jem sigurt që kjo do të ketë efekt politik, sigurisht se edhe vetë themelimi i saj është politik. Mirë po kjo temë për atë miftara nga Instituti për Drejtësi është e mbyllur. Kjo për shkak se, siç po thot ai, serioziteti i aktorëve ndërkombëtar për mos lejimin e shfuqizimit të saj është mjaft i lartë. Gjykata speciale për faktorin ndërkombëtar është punë e kryer. E pavarësisht të gjitha deklarimeve, krerët më të lartë të vendit vazhdimisht po shprehin bindje se do të arrijnë ta bëjnë shfuqizimin e saj. Përkundërse shumica prej tyre në vitin 2015 kishin këmbgulur që formimi i saj është në interes të shtetformimit të Kosovës. E me të njëjtin seriozitet SHBA dhe BE po paralajmërojnë prishje të raporteve me Kosovën nëse një gjë e tillë tentohet të bëhet.
E për gjykatën speciale, ambasadorët po negociojnë me lëvizjen vetëvendosje. Dje pas dite në selin qendrore në Prishtinë të lëvizjes vetëvendosje, kandidati për kryetar Albin Kurti me nën kryetaren Fatmire Kolçaku ka pritur ambasadorin e Mbretërisë së Bashkuar Rario Kanal. LVV njofton se Kurti bashkë me kryetarin e grupit parlamentar Glauko Njufca ka zhvilluar edhe një takim tjetër me ambasadorin e Francës Didier Chabert. Në këto takime u diskutua për situatën politike në vend me tekst të veçantë për iniciativën për shfuqizimin e gjykatës speciale në Kuvendin e Kosovës. Të dy ambasadorët shprehën brengosjen e tyre të thellë për këtë mundësi, thuhet në njoftimin e kësaj partie. Kurti bëhet ditur se ka përsëritur qëndrimin e lëvizjes vetëvendosje mbi padrejtësinë dhe dëmin që shkakton gjykata speciale, por edhe për mungesën e seriozitetit dhe sinqeritetit të kësaj iniciative. Përfaqësuesit e lëvizjes u kanë thënë diplomatëve evropianë se vetëvendosje do ta përcjellë me shumë vëmendje këtë proces dhe se kryesia me grupin parlamentar do t'i diskutojnë të gjitha elementet për ta marrë vendimin e duhur në kohën e duhur. Të dy ambasadorët kanë treguar se gjatë muajit janar nuk do të marrin pushime dhe do të qëndrojnë tërë kohën në Kosovë. Dorëheqjet që po bëhen nga lëvizja vetëvendosje nuk po shihen si dëmtuese për këtë parti nga anëtarët që mbajnë krahun e Albin Kurtit. Të tillët po i vlerësojnë si pozitive këto dorëheqje, disa thonë se dorëheqja nga postet përderisa je pjesë e Këshillit të vetëvendosjes nuk lejohet me status të kësaj partie, ndërsa analistët parashohin shumë shpejt formimin e një grupacioni të ri politik nga të dorëhequrit. Një grupacion i ri politik i krijuar nga shkëputja disa personave nga lëvizja vetëvendosje mund të ndodhë në një të ardhme të afërt. Pjesa që tashmë është larguar nga postet brenda partisë, sipas analistëve, nuk e ndjejnë më veten si pjesë të lëvizjes. Sipas tyre, grupimi i ri politik nga ta mund të ndodhë shpejt. Mendoj që në një kohë relativisht të gjatë janë grumbulluar plot probleme organizative, ideopolitike brenda subjektit të VV-s dhe si rezultat ata që një vjet nuk kanë arritur përmes debatit, diskutimit mirëfill që t'i zgjidhin këto probleme. Çka nuk është në rregull është se debati nuk është duke ndodhur në mënyrë të civilizuar, që nënkupton që debati nuk do të arrijë efektin e saj që duhet ta ketë pra për zgjidhjen e problemeve, po ndodh ky debat në mënyrë që të linçohen grupe të ndryshme dhe në mënyrë që të lirohet rruga për klanet të cilat dëshirojnë ta marrin pushtetin e partisë. Por më pak të shqetësuar për këto dorëheqje janë pjesë që njihet si përkrahase e Albin Kurtit. Të tillët madje i quajnë pozitive këto dorëheqje. Shpresoj që edhe vendimet e personave që i kanë marrë, cilë do qofshin edhe të dorëheqjes, akoma besoj se kanë për qëllim përmirësimin e organizatës. Mendoj se është një gjë e mirë që s'ka pas dorëheqje nga lëvizja vetëvendosje, në fakt kanë qenë prej pozitave të caktuara dhe shpresoj që do të kemi mundësi që bashkarisht të diskutojmë në forumet e lëvizjes, të diskutojmë brenda të secilit në mënyrë që të gjejmë rrugën më të mirë dhe më drejt për lëvizjen edhe për Kosovën. Ndërkohë, në një intervistë në Tribuna Channel, deputeti i kësaj lëvizje, Arber Exhaj, kishte thënë se këto dorëheqje nuk janë të frymës të kësaj partie, meqense statusi i partisë nuk lejon dorëheqje të tilla nga gjitha pozitat, por në anën tjetër janë antar i Këshillit të Përgjithshëm të Vetëvendosjes. Por zhvillimet në këtë parti nuk kanë fund. Pa gjuajtje indirekte, haptazi sot ish kryetari Visar Ymeri ka kritikuar Albin Kurtin për prishje të demokracisë brenda partisë. Ymeri ka thënë se me Kurtin është takuar 2 herë pas daljes nga burgu, ku temë diskutimi ka qenë situata në brenda partisë. Sipas tij, Kurti nuk ka shfaqur reflektim.
Nëse nuk je me mua, je kundër meje, nuk është pjesë e demokracisë. Kështu i është drejtuar ish kryetari i lëvizjes Vetëvendosje Visar Ymeri, kandidati tash për kryetar të kësaj partie, Albin Kurtit. Për herë të parë, pa gjuajtje indirekte, por haptazi e publikisht, Ymeri ka kritikuar ish shefin e tij, Albin Kurtin. Ymeri ka thënë se me Kurtin është takuar 2 herë pas daljes nga burgu, ku temë diskutimi ka qenë situata brenda partisë. Por sipas tij, Kurtin nuk ka shfaqur reflektim. Të dyja herat pjesën më të madhe të kohës e kemi kaluar duke diskutuar këtë çështje. Këtë probleme të cilin po ballafaqohemi tash në një kohë, nuk pash në këto takime asnjë moment reflektimi nga ai. Fatkeqësisht, asnjë keqardhje për krejt këtë fushat linçimi e sharjesh, një herësh brenda organizatës e tash së fundi edhe në publik. Siç nuk pati asnjë fjalë për këtë as në postimin e tij të djeshëm. Kjo më brengos, sepse nëse nuk e dënon e nuk distancohet, atëherë apo i bie se e përkrah. Ymeri në adresimin e gjatë të tij thot se Albini ka mungesë absolute të vullnetit për ta pranuar gabimin e tij, duke kryquar si shik e shkatrues të VV-s këdo që nuk pajtohet me të. Diskutimet e tilla janë ballafaquar me një problem madhor, mungesën absolute të gatishmërisë së Albinit për ta pranuar gabimin e vet. Dhe tash e njëjta gjë, në njërin anë po portretizohen të ligët të cilët misionin jetësor e pas kanë të dëmtojnë lëvizjen, e në anën tjetër të shenjtit, që nuk mund të gabojnë. Por megjithatë Ymeri thot se nuk heq dorë nga grupi parlamentar, bashkë me pjesën tjetër të personave që janë dorëhequr. Thot se janë të gatshëm të diskutojnë gjëre gjatë për këtë çështje, por të liruar nga frika. Diskutimi duhet të jetë i hapur, duhet të jemi të gatshëm secili ta pranojmë kur dhe ku kemi gabuar. Duhet të heqim dyshimet për motivet e njëri tjetrit. Duhet ta kthejmë besimin mes nesh. Duhet ta kemi në fokus lëvizjen dhe jo veten. Kjo është rruga përpara. Tjetra rrugë përpara është rruga e degradimit e devijimit. Në të nuk marrin pjesë të gjithë, ka përfunduar letrën e tij ish kryetari Visar Ymeri. Shikues të nderuar, kjo ishte e tëra përgatitur për këtë edicion të Lajmeve Qendrore. Për më tepër informacione, vizitojeni webpagjen gazetatribuna.com. Nga ora 20, ju lënë në shoqëri të rejave nga sporti përmes emisionit sportiv Arena me kolegun tim Agan Ramagjiko. Mirëmbëjtje deri në takimet tona të radhës.